të uroja të gjithë shqiptarëve. Viti 2018, të jetë një vit i bekat, një vit i dashurisë, i respektit, i mirësisë, i solidaritetit dhe i shpresës. Dhe gjithë politikanëve do të uroja më shumë lojalitet dhe më shumë maturi. Faleminderit. Vlerësoni vendimin e Metës për festën për janullat. Sigurisht unë jam këtu për ta uruar hirsin janullatës dhe për ta uruar dy urime bashkë. E para Krishtlindjet dhe e dyta ta gëzoj shtetësinë shqiptare.